ty ka presion. As nuk na duhet thot Pleurati. A Pleurati dëgjova mirë se as nuk na duhet. As po sakt, as nuk na duhet ajo kërkim falje për derisa në krye të Serbisë është ende ai nacionalizmi i egër fashist dhe i cili vazhdimisht bëhet përkundër që Kosova asnjë nuk bën provokime mu po po më vjen shumë çudi prej kolegut sa me elekuencë trajton e thot nuk është asgjë duke ditur se kush është në krye të shtetit serb dhe kush ka qenë vërtet Vučić. Si, si nuk është asgjë, nuk e kuptoj çka ka bërë. Jo, në aspektin që për ata nuk është, pra Pleurati thot që nuk, nuk e kupton shumë mirë, po e kupton. Po nuk është kjo, nuk e kuptoj. Jo, ndjes, vetëm ndoshta për shkak të audios nga regjia. Se do ke kuptoni, do ju plasi debati për një gjë që çfarë kishte. Në fakt kishte ne. Kishte ne gjë tre aty. Kishte ne gjë tre. Diskutoje me Pleuratin, ç'u kthesh mua? Kishte ne gjë tre aty te flamuri që ai nxori flamurin. A diet misia e Serbisë me Rusin. A studi studo ka ai ai asgjë studo. A din sa ka investu me Gjermani, me Francë, me gjitha shtetet perëndimore në Serbi dhe ty s'duket asgjë një Serbi ta bëj flamuri me Rus bashk duke di që Rusia është duke shkaktuar një luft fashiste ndaj Ukrajinës, nuk duket asgjë re, nuk duket re që... Po, është edhe për politikën ndërkombëtare, Pleurati, thotë. Po, në kortieri ti politikë ndërkombëtare, po, po Erdoani, që ti themi tashi që ishte këtu dhe shkojnë Serbi po, dhe darkoj? Ha? Po e njëjtë ato pyetë kryeministrin. Po ç'a ti themi Erdoganit? Tashi ta bëjmë armik dhe Erdoganin. O zotri ta bëjmë. O zotri ta bëjmë. Një minutë pra të flasim më radh, njëri unë njëri ti. Të flasim me jo se mirë është jemi në dy kontekste. Po jemi apo s'po e dëgjoj. Po pak me vonesë. Po për Uratit. Dëgjoj. Tashi Erdoganin thuj ta shpallim armik ne që shkoi darkoj me Vučić. Është mikë yti apo Erdogan? Është mikë yti. Si? Është mikë yti thotë. Erdoani, po. Jo, miku imi s'është. Po i shqiptarëve. A i shqiptarëve, okay. I shqiptarëve. Ti thënë është miku jot. I Tiranës. I Tiranës. Po prani gjakën ta pushtatojmë tash që shkoi takoi lojtarët e Serbisë. Ta pushtatojmë granitin. Po. E çka ka bën ai granitin? A dhe më ndeshën në Shqipëri? Urdo? Ti çfarë krasin e bën? Çka ka bën ai granitin me ndeshën? Po e di më rejnë, o zotri e di, ta shti, atë që bëri granitit shtunën, qëfar ti bëjmë tani? Granitit. Qëfar gjesti ke, ke gjesti për shtetë. E gjukon atë Pleurat, e gjukon edhe, e gjukon dhe takimin e granitit me trajnerin serb? Jo, jo, sepse a i lunë për një komtare të Zvistrë, Zvistra di e të shtetë me sërë, kësi, ka që e ratur të Zvistrës, është këti qka tjetër. Mund të gjykojmë, vëndeshën kur ka lut vloj granitit për Shqiprin, qëfar situatë ka qenë? Keni ti qëfar dënime ka pasë granitit edhe gjakat të tjetë kërë ka bërë? Ne, ajo që ndodhi në Beograd, sot është 10 vjetë nga ajo që ndodhi në Beograd, dhe ne mundëm Serbi, e mundëm fush, i morëm 3 pikë, ne kemi fitu luftën, ne jemi fitimtarët e luftës. E kupton? A kam bosht me një Shqipëris? Si? A kam bosht? A kam bosht me Shqipëris? Atë kam poshtur, thot. Kë kam poshtë? Mi? Kë kam poshtë? Zerë të Shqipëris, a kam bosht? Jo, më s'kam poshtë, asë jo. Nuk kam poshtë, asë jo. Ti zerë, ke marë rezultat dyrtar, ti ke u më Shqipëris dhe rëtë, që e të dharë? Kemi fitu në, tremet, kemi fitu tre pikët, me ato tre pikë kemi shku në Europian. Po, e në Shqipëria ke u pitis Tiranës? Edhe? A ke u pitis? Po ti çfarë? Njëri do fitoj, njëri do barazoj tjetri. Pra e shem më të thjesht, më të thjesht, më të thjesht as nuk di çka ka bër. Thot për te çdo gjë, thot edhe do humbësh edhe do fitosh, ndeshje është. Po, ne të fol të për Vučićin që ka e ka nxjerr flamurin. Dakor pra. Mirë pra se që mos dalim edhe ne nga tema. Po mirë më puna atim, pse filmet e ti janë bukura, janë megalomane për çështje bashkimit evropian, ne jemi të votë diçka që Serbia. Po pse ka marr kaq vëmendje në këndvështrimin tënd, Pleurat? Pleurat, pse ka marr kaq vëmendje Vučić me? Pse mendon ti që ka marr kaq shumë vëmendje Vučić me ngritjen e flamurit serbe dhe rus? Sepse është është veprim nacionalist, fashist i presidentit Vučić që përdor presë ka ardhur në krye të shtetit serb. E kuptoni?
ky njeri, ky është armiku më i madh i Evropës, mu një çudi e madhe me Bashkimin Evropian, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se si e marrin me qëtësi këtë gjë. Para mendone si kur ta bënte Shqipëria, Edi Rama, ose kryeministri... Nuk do ta digjojmë as Amerikën tani, do i dalim kundër Amerikës. Letmen për Amerika me Vučić. Janë më shqutë se ne, Amerikanët. Se po mos ishin Amerikanët, nuk ishte qliru Kosova. Po, kusht ishte qliru? Po mos ishin Amerikanët? Po të kuptoj se distoj, nuk po të kuptoj, po të kuptoj në fjallë. Qysh po të dhe njerë? Kosova u qlirua, Kosova u qlirua... Po mos të kishin qenë Amerikanët, Kosova nuk do të ishte këtu ku ishte sot, në lirinë e... Po tëmë, mund vjen që di se sa letë e marim... Sa letë e marim, po mirë mos të marim letë... Pse e marim Amerikanët letë hapjen e flamurit? Po e din Amerikanët, do bëjmë në politikën Amerikanëve të ashtë... Po pëse e zjedhë në stadion të bëjë Vučić këtën këndërshtrimin? Po puna vetë, po kujti duen... Po mirë më pëse e zjedhë... Po mirë pra pëse në këndërshtrimin tënë, pëse në stadion... Po është idiot më shkafë, do marë... E kuptaj, e pra... Êshtë fascist, është nacionalist, po është puna e ti, do në ti vazhdo në mërësh me atë. Po, përfundoj e pleura. Mirë pra, i alë, qiko, a i thotë që... A në këtir, inderuar, a në këtir, bisetojmë për të që ka ndohë. Pa tjetër pra pleura. Po, e kam.